finale, tel finale sepse kemi dy kampion. Durimin, durim për shëndetje. Durimin nga Tirana dhe kampioni 9 herve Arbeni. Për shëndetje Arben. Dhe përshëndesim dhe djalin e Arbenit Arbionin. Përshëndetje Arbioni, përshëndetje. Mirë, ja ku jemi me dy kampion, por njëri është një herë, tjetri është 9 herë. As njëherë nuk i djetë se shfarë ndodhë. Durim, e kemi sfit këta Arbenin. Dhe pak të në ta trëmbim, se as nuk trëmbet, kësh problemi. Mirë, ne do të filloj me raundin e parë, të gjitha regullat e lojës tash më i dini, dhe i pari fillon durimi. 10 sekonda. Në, e, e, j, të. Ejnt. Netër, nuk është. Tenjë, një nuk në qënka, as enë nuk është endë, e kapi në fundim i 8-4, e tjerë, bukur, 8-7, e ka në Arbeni, tej, a, jetor, dhe jetën time, po jetën, jetën, jenë dhe durim, Ejnt nuk është, ajnt është bërë, Arbeni që farë thotë, enë të more, enë t'i kalare, enë t'i kalare dhe lekët, lekët e klanit. Mirë, atër do të filloj Arbeni raundin e dyti cili është me 10 sekonda, filloj! D, R, K, O, U, kur do? Kur të t'i apë dru me një kod kor dok dhe a kudo dhe rok 24-13 e vazhdojnë Arbeni 10 sekondat e tjera. Ja 10 sekondat e fundit, se do të fillojmë me 15 sekonda raundin. E ardhshëm ku fjali, e ka durimi, fal, nuk është, mil, mija, këto thikat e mija, nuk është, lajmë, mali, lima, jo, flim, film, Arbeni thotë është e imja fitoria, flit i durim, flit thotë, po jo, durimi përgjigjet, e, kur të më bjerë lija, atere do më mundësh mua thotë, durimi, dhe, Arbeni përgjigjet, jo, faj nuk në qënka i Arbenit që nuk e gjeti, as fali zotë se nuk di se që bënë, por durimi thotë, fia, fia e udhës në shkronjave jam unë, 74-25 do durimi, po ndo të marrë vetën, se do filloj me 15 sekonda, dhe, si do qofë 74-25, kur vajtë 74 mërë Arbenit, se nga që ditë? Nuk e ti, nuk e ti. Si bënë këto gjëra ti, të shojmë shdo të nga të bëjtë durimi. 15 sekonda. Këllojmë nga durimi. Atere, kemi G, J, E, T, S, E. Gjest. Gjetëm, gjete. E tje, bukur. Te nuk është. Set, bukur. Atere, ka në dhe në Arbeni. Janë gjeste. E tje është bërë. Deti e gje, asa fjalli bukur, e se dhe durim. Prej teje, 36-8 dhe 7. Durimi ka privilegjin që të filloj raundin ardhshëm me 15 sekonda, sepse kush mbaron i fundit, fillon i pari në raundin ardhshëm. Ky është rregulli, pra fillon durim. Durim. Fuan i në rëm.
Uri. Na qënë kam. Farë. Aha. Ari, është prej Ari, ose një Ari. E, Firaun. Uran. I pa parë, Arbeni. Firaun, frikaruan vreshtin. Rufian! Firauni dhe Rufiani bashkë në një. E të mërshme, uni i Firaunit. Dhe Fra nuk është, por të shojmë, dhe furia e Rufianit në Iran. Nur! Arbeni 112 me 51, e, durim, qa është kërë Arbeni? Ufo! Ha? Ufo! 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 E pak zua me emrin Ufo, Arbeni! Më pëlqen shumë kur shoh Arbionin që duar të roket babajnë e vetë. Nuk ka gjë më të bukur se sa Arbioni kur duar të roket. Po, pra po, ja këtë duar të roket për babajnë e vetë, i cili do filloj raundin tjetër me 15 sekonda. Fillon Arbeni! Kemi ndoqë, tundë. Ashtu ndoj. Jod. Dot. Ate dhe ton. Don. Jon. Dhe. Jon. Ky e mërmar nga teti. Jon, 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 jon. 128 me 6-10. Sekondën e fundit e kapiturimi për të filluar raundin e ardhshëm. Forca! Jemi. E pra, ka ndeshje kampionati Europian, po mua më pëlqen kjo ndeshja këtu. I poshtëm. Poshtëmë nuk është. Mos. Sot nuk është. A e më poshtë. Poshtë nga qajire të, është një këngë që së hëm pëstaj mot, cila është poshtë është bërë, fillon me së. Ja ta kapit është i Arbeni. Punën e sotë me mos e lërë për nesër. Moshë. Pos, nuk në qënka. Hop, dhe... A, sigurisht që është top. Dhe garantë në durimin 158 me 79. Durim, tregoj e vete. 15 sekonda dhe tjera, forca. T, O, K, E, I, K, Z. Etik. Aha. Tokes, jo. E, një frut egzotik. Dek, tok, zot, banaking, jo, s'ka lit. Eko, se mërë frutin egzotik. Atere, zotin, që na ke dhenë këtë loj ka shtë bukur, që konkuron, kot. Me dignitet. Edhe ndeshjet. Tik. Aha. Dhe një kek. Dhe zë, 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 zë. Zet. Jo. Arben. Zik. Zije. Ua. Ham Arben. Në dhe. E qau. Durimi e qau. Unë durimi do t'i kësha shtuar direkt 100 pik, por nuk të lërë beni. Shkoj 193 me 180. Dhe për këtë merit i ashtë zakonshme që ka durimi më fjallën zije. Filon durimi! Atere, 15 sekundat e durimit. Tjop.
tjop, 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 me një pite që na jep tetoja e Erbenit. E po, shkonja te tej dhe të puth të tetua jote. Atere jote. E po, është bërë. E po, është bërë. Pi është bërë e kjatë me për në fund modurim. Që shkjo? Tip, aha. E tjerë. Ti dhe... A, ta kapi jënë dhe ta vodhi durimi fjallën pojet 111-107 e ka radhen durimi për të kiluar 5-10 sekundar e ti shpar ndeshje por nuk ka kampionat e Europian që mund këtë ndeshjen mos ja u kujtova që mos e ktheni shikoni të dinë shqiptare këtu në këtë ndeshje fillon durimi atere, durim. Filojmë. Mbarësi, bukur. Asi, nuk është. Rima, nuk është. Mëri, nuk është. Bamirës. Smira. Mars, jo. Duhet një planet tjetër, Arben, aty nga këti prejardhjen. Se ta UFO, tha durimi për ty. A, më, si, sa fjale bukur. Kam birë? Jo, nuk kam birë. Ba, jo, nuk kam e trekër. Ma fjalë, e ka Arbeni. Bar e mirë qoftë, jo. Bukur, misër! Arsim, Arbeni. Arsim... Mbire, nuk është. Mbas, nuk në qënka. Mars, nuk është. Durim, 123-129. Ka kaluar 100 pik diferencë, Arbeni. Përsi! Mira! Jam kure shtarë, por nuk e di në qofë se ajo reja në mesë. Exact, mirës nuk i bjet me shkelën, por jo nuk ishte. Atere. Pirës, jo. Pirë, jo. Mbasi. Prima! Okej, e ka radhën durimi. Basma, durim, bravo, durim, basma. Dhe, do të mbylli Arbeni, ndoshta këtë set 228 me 128, jemi 120 pik për para Arbeni. Shojmë, kam për shtypjen, jo, sepse është rë, nuk është masi. Është, aha, atër e durim, do provosh. Marsi, pra, Marsi, 1338. Durimi filon, forca. Bajo, kur fillua fjalla u të merova pak. Bo, boj. Boa, sigurisht, dhe bio. Atere, më kujtua zoti Gjergj. Boja Gji, që filloj të bënte Arbeni ajo dhe që ne përshëndesim Hobin. Dhe e ka radhën durimi, një fjallë që fillon me hë, Habi, sigurisht, dhe... Ja. Jo more, bes kalaku merdi. Po. Po fillon me i. Ia. Ia, ia! Po. Qarë pate?
Gjithmonë se po fillesha me i, pavarësisht se dishin se të ka aja. Aty ishe, por ti kishin ka aja, ndërkohë mendoj që ishte ia. Mirë, durim, do fillosh përsëri raundin me 15 sekonda. A merr sa më shumë para se për ta mundur nuk besoj, po të paktën rikupero sa më shumë 15 sekonda. Durimi. Atëre. Kemi durimin me 15 sekonda. Gërmat janë K I I K A L M. Kimik. Bukur. Kalim. Aha. Dhe Arbeni thot, lakim, por ka dhe lakmi. Pastaj, kimi nuk na qënka, nuk di është më bukur të komentosh udha e shkronjeve apo kampionatin Europian të futbolit. Si thoni ju, të komentojmë më bukur udhën e shkronjeve apo kampionatin Europian të futbolit? Udhën e shkronjeve, kështu them edhe unë. Alkim... Në zuri në gryk, alkimi, alkimik. Alkimi, Arbeni nuk të fal, shikon, e ruan gjahun, laik, dhe kali, klim. Jo, nuk është. Arbeni, çfarë thot? 289-173. Po ta vini re, durimi është duke e ruajtur distancën. I erdhën kaki, ngjyrë kaki. Okej. Okay. Dhe një, të shojmë nëse do ta gjej durimin apo jo. Kam një mendje. Kalkim. Lakmik. Të shojmë Arbenin, i cili me një klikim 299 dhe japim shansin të rekorde. Arbeni për sëri, forca! Atere, u, 3A, A, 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 Q, L, E, F, K. Kala, nuk është. Nuk është. Kala, Arben. Shikon tani durimin i cili qafë, bukur, pastaj, faqë jo, falteje jo, hajde Arben. Ah, mor durim, flakë, nuk na qënka, flakë, më kujtohet kur unë isha i vogël, babi im më merte, si më merte? A, po, po. Babi më merte në hopa dhe më vendoste. Flaka, ja ku doli dhe Arbeni e merë Arbionin. Dhe... Shdo jetë ka. Jo, nuk është ashtu. Por jam i sigur që ju të gjithë në shtëpi e keni gjetur fjalën Kala Qafë. E, të falam. Ka që ishte thotë durimi. Dhe ka durimi për të filluar, letja japim këtë kënaqësi raundin fundit. Durimi, forca durimi. Atere, K, B, S, O, E, H, L, L, Bosh. Është një këngë shumë e bukur, Aurela Gaçës, Bosh, Bosh Lëk. Kur dikush të lë, ti ndihesh bosh, të krijohet një Bosh Lëk. Dhe blok, shkoni fut një kafe në blok, aty... Hol, hol, që shkjo? Miku, do. Okej, okay, Arben. Boks. Bukur. Shëm durimin, ka fjallë të tjera. Pse? Shkolla. Durimi, 219 me 316. Atere. Shkolla. 322 e ruan Arbeni diferencën prej më shumë se 100 pikësh, ndërkohë që dhe durimi tashmë është përqendruar kollë.
Duri. Boll. Bollëk. Bollëk, bukur. Kolës, jo. Shko, bukur. Shko, e qëtëm dhe një fjallë. Jo sëja ty. E gjeta, ndoshta, E gjeta... Ja të shojmë, jo, nuk është bosh, sepse e provuam, po... Okej, okay, kam përshtymin që ajo është fjalla të sëja, sepse... Kolës është provuar, po... Do është ta... Nuk e di nëse thuet, përdoret me erdhi, po nuk e di nëse është... Shoë... Losh! E qëtë jarë përë një fjallë dhe shkojnë në 336. Atër e cila shumë ajo të rekord arben dhe rritani? 351. 351. Ke shansë që të kalosh. Por nuk të le durimin. Ti që më mund dhe mua. Arroje të thyesh rekord dhe me mua. Si do qoftë, ke shansë për të thyen rekord kohës 321 në qofë se do të gjej Arbeni. Të shojmë durimi do të le Arbeni të thyë rekorde apo jo. Po shësh bërë. Po jo. E gjeta. Ndoshta, Po pra bollë. 326 dhe Arbeni i afrohet rekordit, se nuk e thuen do të sesh 350, tërkoj që ka 351, por prap, durimi nuk do të alër, dhe thot, kosë, jo, bosë, jo, hajde Arben, lufto me veten, sepse 351 e ke bosk. Nuk e di. Nuk e gjendon? Nuk e gjendon. Kush e gjen nga ju jam kur e shtar? Bash. Bash, durimi! Bravo. E po që të bësh? E gjeti. E gjeti durimin. I cili ka shkuar në 233 pikë. Por, konfirmohet prer të 10 Arbeni kampioni u dhe shkronjave. Ejani, ejani. Urime, e mërë Arbeni. Arbeni, mbetet fenomeni u dhe shkronjave. Falë për komplimentin e UFO, se? Po, jo. UFO. UFO, more UFO. UFO, qëfar më falë, është super kompliment. Nuk ka. Nuk gjëndet një toksor si Arbeni. Atëhere, më digjoni me mëndjet, sepse është finalja e madhe në datën 30 qershor. Kështu që është shansë i fundit që keni jaku është numri telefonit. Nëse mendoni që jeni të aftë që të mund një Arbenin, ju presi në udhë e shkronjave, publicitet!